Qyteti i Durrësit ka regjistruar sot një tjetër rast me COVID-19, duke çuar numrin total të të prekurve në 48. Ministria e Shëndetësisë në përdisimin e të dhënave të fundit lidhur me situatën e COVID-19 në vendin tonë, raportoi se gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 174 qytetarë si të dyshuar me COVID-19, nga të cilët janë shtuar 12 raste të reja, një prej të cilve është në Durrës, rast nga zinxhiri i rasteve të mëparshme. Qyteti i Durrësit, pas rreshjeve të shiut të ditës së djeshme, është karakterizuar sot nga një ditë ngrohtë dhe me diell, çfarë ka favorizuar lëvizjen e lirë të qytetarëve. Dita e kësaj të premteje është paraqitur me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Gjatë orëve të paradites dhe në vijim, vranësirat janë bërë më të tukshme. Temperaturat e ajrit ishin disi të ulta në mëngjes, por u rritën në mesditë duke regjistruar vlerën rreth 27 gradë. Tjeli ditës sotme ka bërë që më shumë lëvizje të kishte në rrugut e qytetit dhe duket se dursakët po përpiqet t'i kthejnë normalitetit. Era ishte lehtë në tokë dhe mesatare në det.